para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Koordinatorja kombëtare e grupit ndërministror kundër dhunës në familje, dhunës ndaj grave dhe dhunës me bazë gjinore ka kërkuar nga mediumi të largojë konkurrentin Atilla Kardesh nga formati i shtëpisë më të famshme në Kosovë. Përmes një komunikate në llogarinë zyrtare të Ministrisë së Drejtësisë, grupi ka kërkuar largimin e konkurrentit, i cili u bashkua garës vetëm në prajmin e fundit. Ky vendim përveç tjerësh ka për qëllim minimizimin dhe normalizimin e një fenomeni të rrezikshëm me të cilin përballa shoqëria jonë, siç është dhuna në familje, theksuan ata në postimin e tyre. Grupi ndërministror për mbrojtjen dhe parandalimin e dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje kërkon të ndërmerren veprime urgjente, si vendimi për largim nga emisioni showi televiziv personit denoncuar për dhunë në familje, Atilla Kardesh. Situata me të cilin potencialisht do të përballet zonja Latifi në praninë e ish-bashortit, paraqet rast të veçantë dhe në emër të prioritizmit të mbrojtjes së dinjitetit të një të mbiretuare të dhunës në familje, e cila shprehu publikisht për kërcënimet nga ish-bashorti, tashmë të provuara, bëjmë thirrje që Atilla Kardesh të largohet nga formati televiziv për të parandaluar çfarëdo lloj forme të presionit ose dhunës psikologjike që rëndon pozicionin dhe krijon kushte për ripërjetim të dhunës nga e mbiretuara zonjusha Latifi. Nisur nga fakti se zonjusha Latifi dhe ish-bashorti i saj kanë dy fëmijë të përbashkët, shprehim shqetësimin tonë se fëmijët e ish-çiftit janë vendosur në rrethana të rrezikut potencial për viktimizim dhe rivitimizim duke bërë publikisht dëshmitar të situatave potencialisht të dhunshme, verbale apo fizike, përmes presionit publik i cili do të transmetohet në opinion dhe kjo do të ketë ndikim negativ në mirëqenien emocionale të fëmijëve, thuhet në deklaratën e tyre.